Përshëndetje Joleza. Përshëndetje. Urime dhe suksese për garën që keni nisur. Atëre, si u ndjet kur Kryesia e Partisë Socialiste vendosi se ju do t'jeni një nga 6 kandidatët që garojnë në përkryesimin e Freshit? Unë ndjem shumë e privilegjuar për këtë mundësi që mua më është dhënë dhe mendoj që është një rast tepër i veçantë dhe që mendoj se duhet të përmendet gjithandej gjithë kjo gjë që është duke ndodhur momentalisht me rininë e Partisë Socialiste. Pasi kjo mundësi dhe kjo hapësirë nuk mund të jepet në për partitë e tjera, qoftë ato të mëdha apo të vogla. Është diçka unikale që është duke ndodhur dhe mendoj që është një shenjë përmirësimi dhe progresit gjithë mënyrës së funksionimit të politikës në Shqipëri dhe unë ndihem realisht shumë e privilegjuar dhe shpresoj dhe do t'jap maksimumin. Joleza, pyetja e parë që të vjen në mend në momentin që shef një vajzë të re, e cila është në universitet, studion për arkitekturë, pyetja e parë që të vjen në mend, pse zgjodhe të merresh me rininë eurosocialiste? Pse nuk zgjodhe një parti tjetër? Pse Joleza, një vajzë që si shumë tjera mund të ri në një kafe të Tiranës, preferon që këtë verë ta kaloj pjesë më të madhe të saj në tur, duke garuar, duke shpalosur program. Pse ti për veten tënde ke bërë këtë zgjedhje dhe jo një zgjedhje tjetër si shumë bashkëpunëtarët tua? Unë mendoj që kjo do ishte gjëja më e mirë që mund bëjmë momentalisht në këtë gjendje që ndodhet vendi jon tani. Besoj se në momentin që Partia Socialiste mund të ishte në pushtet apo gjendja në përgjithësi do të ishte ndryshe, ndoshta unë nuk do të isha përfshirë në këtë garë. Po duke parë situatën e përgjithshme të gjithë vendit, mua kjo gjë më bën që të detyrohem që dhe unë t'jap kontributin tim. Nuk mund t'a lë çdo gjë të kaloj të anashkalohet dhe duke pritur siç vetë the, qoftë në kafe apo duke u marrë me interesat e mia, duke aktivitete nga më të ndryshmet. Besoj një nga pikat që unë bashkohem me Partinë Socialiste dhe madje kam luftuar për këtë pjesë, ka qenë çështja e importit të plerave. Është një gjë që duhet na prekit gjithve, jo të rinjve dhe të personave që janë të lidhur me politikën, po unë besoj se të gjithë qytetarët shqiptar duhet të ishin tepër të indinjuar dhe duhet të reagonin në një farë mënyre për këtë gjë. Pse pikërisht vetëm çështja e importit të plerave të rrhoqi? Çështja e importit të plerave ishte kulminacioni i të gjitha gjërave që ne kishim dëgjuar për padrejtësitë që ishin duke na u bërë, pa u pyetur pothuajse fare. Mund të përmendim çështjen tjetër të shitjes së detit, që është domethënë nuk është e pa imagjinueshme. Mund të kemi tema të tjera si ajo e arsimit. Kemi rastin konkret para disa ditëve të diplomave që mirë brenda vendit, po janë duke ushitur dhe jashtë vendit. Atëherë neve çfarë na ngele dhe duke ndëjtur dhe duke mësuar gjithë ditën e ditës dhe mos ta investojmë kohën tonë për një aktivitet në dobi të shoqërisë, në momentin që këto diploma që ne jemi duke marrë, nuk i shërbejnë në fundit askujt. Kuptova. Joleza, edhe diçka tjetër. Gara me sa duket mes kandidatëve do të jetë e fortë. Si ndjen veten ti në një moment që do të jetë një sallë plot me të rinj, edhe të gjithë do të jenë duke të pyetur. A ndjen një lloj rivaliteti mes kandidatëve të tjerë, si shef kandidatë të tjerë në këtë garë? Unë mendoj se e gjithë atmosfera që është krijuar tani është tepër e bukur, duke qenë edhe diversiteti që gjithë kandidatët që kanë me njëri tjetrin. Mund të marrim për shembull kemi Marien që... Jo, pa specifikuar në emra, po ndoshta... Si e ndjen veten ti? Dua të di për ty, si Joleza, si e ndjen veten përballë kandidatëve të tjerë? E ndjen optimiste, a ke vetbesim? Unë ndjem shumë optimiste për këtë garë, jam shumë e lumtur që marr pjesë në të gjithë procesin dhe mendoj që kjo është një gjë shumë e mirë për forumin në tërësi, sepse përcjell dhe tek të gjithë anëtarët e tjerë dhe të gjithë rinia shqiptare, frymën e demokracisë që është brenda dhe mënyrën hapësirën për të zgjedhur dhe për të zgjedhur. Dhe unë mendoj që kushdo që mund të zgjidhej nga kandidatët, unë do të isha aty dhe do t'i mbështesja, ashtu siç të gjithë kandidatët do të më mbështesnin mua në rastin se do zgjidhesha. Dhe ndihem shumë e sigurt dhe e plotësuar për këtë pjesë, për këtë nisëm që kam marrë. Okej, mund të na shpjegosh pak se cili është vizioni yt për kryesimin e Freshit të Partisë Socialiste? Unë kam disa kohë që jam anëtare e Freshit dhe i njoh dhe i kam parë nga afër të gjitha problematikat.
Dhe mendoj se dy faktorët kryesor që pengojnë ecjen e mëtejshme dhe zgjerimin e forumit është komunikimi i brendshëm midis antarëve të forumit dhe komunikimi i forumit me pjesën tjetër të rinisë. Gjithashtu një faktor tjetër që e ngadalson këtë proces zgjerimi është çështja e organizimit dhe mendoj se këto do të jenë dy pikat kryesore në të cilat do të bazohet edhe platforma e cila më gjerësisht do shpaloset në të gjitha rrethet afër. Pra ti je sekrete, je kështu pak dyshuese që të thuash disa pikat e platformës tonë? Jo, pikat e platformës, neve i kemi diskutuar gjere gjatë me të gjitha ata që kemi pasur mundësi deri tani, po besoj se ka vend gjithmonë për përmirësim dhe ne atë duhet ta shtojmë në çdo rreth, duke qenë gjithë përfshirës, duke mos u fokusuar vetëm në qytetin e Tiranës, nga ku jemi nisur momentalisht, po duke qenë që unë jam duke kandiduar për kryetari freshit të Shqipërisë, do doja që të kisha përfaqësimin e të gjithë të rinjve të gjithë Shqipërisë dhe duke njohur problematikat e tyre, i gjithë programi do të ishte më i plotë. Okej. Atëherë Eliza, falenderoj për intervistën.